A e keni pyetur ndonjëherë veten nëse morgjit Shaolin mund të mposhten? Me siguri jo. Ata janë shumë të disiplinuar dhe tepër intensiv dhe në këtë video do t'ju shpjegojmë arsyen pse. Nuk është asnjëherë vonë të mësosh një sport të ri. Njerëzit të cilët janë trajnuar që në moshë të re kanë qartazi avantazh. Kjo është shumë e vërtet kur vjen puna tek murgjit e kung fu-s Shaolin. Në kohët e sotme çdo kush mund të trajnohet nga murgjit. Megjithatë, ata ose duhet të pranohen në manastir ose murgjit i drejtojnë ato në dojë moderne pranë foltores për të mësuar teknikën ndryshe nga mënyra e vjetër e sfidës. Por nëse ju dëshironi të përjetoni tamam mësimin e saj, atëherë duhet të regjistroheni në manastir mes moshës 3 deri në 4 vjeç. Pas këtyre, fëmijëve u jepen detyra raskapitëse për të trajnuar forcën e tyre të fleksibilitetit dhe vendosmërinë dhe mbi të gjitha disiplinës. Shikoni se si ata e mbështjellin veten rreth pemëve. Këta fëmijë dinë që puna e vështirë sapo ka filluar. Njerëzit i nënshtrohen stërvitjeve intensive çdo ditë dhe sigurisht kanë nevojë për një dietë të rrept. Dhe ja ku e kemi këtë për adhuruesit tanë të mishit dhe sigurisht kjo nuk është një dietë konvencionale balancuar. Murgjit Shaolin janë rreptësisht vegetarian. Kjo sepse ato janë të përqëndruar rreth idealeve budiste. Murgjit u përmbajnë mësimeve budiste që të mos vrasin, prandaj ato hanë vetëm perime. Gjithashtu ata nuk pinë asnjë lloj lëngu që mund t'i ndihmojë në tretje. Tempujt e Shaolin gjithashtu ndalojnë konsumimin e alkoolit, stimuluesve, erëzave dhe ushqimeve pikante siç mund të jenë qepa, hudhra apo gjingjeri, pasi këto njihen si ushqime që joshin emocionet. Por ju do të pyesni se si ndikon kjo në bërjen e të pamposhtur të mjeshtrave të kung fu-s. Imaginoni që duhet të kaloni në stërvitje të fuqishme dita ditës e shoqëruar kjo me një dietë të shëndetshme. Ju do të ishit në kulmin e formës fizike dhe shumica prej nesh e shpresojmë të arrijë një gjë të tillë. Aftësitë fizike nuk janë e vetmja gjë për të cilën mjeshtrat e kung fu-s stërviten ndër vite. Ata gjithashtu i mësojnë vetes dhe forcën mendore. Gjatë trajnimeve me siguri mentorët e tyre u mësojnë të jenë edhe guximtarë. Shikoni këtë klip. Ky mjeshtër po stërvitet mbi një parvaz. Mund të duket e lehtë, por kërcënimi i vdekjes nuk është diçka që ka për dihet lehtë. Këta murgj janë të përqendruar totalisht tek lëvizjet e tyre. Ai ekzekuton çdo gjë mirë dhe me kujdes, duke mos e lejuar pjerësinë përpara tij t'ia prish nervat. Por edhe nëse ai ishte nervoz, nuk e tregonte fare. Dhe ja ku kemi një tjetër murg i cili po praktikohet në majën e një shkëmbi në mal dhe kjo është akoma më e rrezikshme. Duke qenë se nuk është një terren i shesht, do u duhet të marrin terapi ekspozimi në nivele të reja. Gishtat e diamantit tregojnë gishtat të fortë si të ndonjë guri të çmuar. Shikoni këtë praktikant i cili po e mban të gjithë peshën vetëm në dy gishta. Ndërsa ky murg po shpon vrima në pemë vetëm duke përdorur gishtat e tij. Imagjinoni të përplaset me ju gjatë një zënke. Por si arrin ti menaxhojnë duart e tyre për të mos i kthyer në armë fatale? Këto janë gjërat për të cilat ata stërviten kur e fillojnë stërvitjen që në moshë të re. Shikoni këtë djalë. Ai po mundohet të hap një vrim në pemë ndërkohë që shoku i tij e mban mbi shpatulla. Ata gjithashtu godasin rërën dhe gurët dhe madje u pëlqen edhe të mbajnë në duar pesha 68 kg pavarësisht se kjo mund të dhëmë. Madje nga një herë ata dhe i fusin duart poshtë këtyre peshave pavarësisht se ato mund të apresin duart. Një arsye tjetër që mjeshtrit e kung fu-s janë të pamposhtur është saktësia e tyre. Goditja objektivit po flas me gjilpër përmes xhamit, po që është i vdekur me saktësi, mund të tingëllojë si një gjë e pamundur për të bërë, por është e vërtetë. Dikush madje krijoi një realitet me lëvizje të ngadalt për të siguruar që ne e shohim qartë të gjithë procesin. Për ata që nuk e kuptojnë, jo vetëm që gjilpëra është e vogël dhe e hollë dhe shumë e thyeshme, nuk është diçka besoj për të shkaktuar dëme të konsiderueshme që ajo të thyej xhamin.
Dikush duhet ta hedh atë me fuqi të plot në saktësisht 90 gradë, përndryshe ajo thjesht do të kërcej dhe në rastin më të keq do të thyej disa copa xhami që do të shpërthejnë balonën për asgjë më shumë. Stërvitja intensive që kalojnë këta praktikues nuk duhet të jetë befasi për asnjërin prej nesh kur mësojmë se si ata e kanë ndërtuar trupat e tyre. Shikoni këta djem teksa marrin goditje në trup pas një problem. Ata gjithashtu mund të thyejnë shufra hekuri me kokën e tyre dhe kjo duke pasur parasysh se praktikuesi në këtë video është vetëm një adoleshent. Por nuk është vetëm koka apo gjoksi i tyre që janë të fortë. Gjymtyrët e tyre janë gjithashtu. Ky djalë pret që shoku i tij të thyejë një shkop të trash druri në krahun e tij dhe kur njeriu tjetër e bën, shkopi thyet nga goditja. Por murgu hyn në një formë të re sikur asgjë të mos kishte ndodhur. Këta murgë qëndrojnë si kampion teksa shkelmat dhe shkopinë godasin trupat e tyre. Me këtë ritëm, murgjit mund të jenë gjëja më e afërt për të qenë terminator natyral. Kjo është gjithashtu pjesë e seksionit të trupit të hekurt, megjithatë vendosa ta veçoj këtë pjesë sepse aksionet janë më të larta me teknikën e tasit të hekurt. Ju njini ata murë që ekuilibrohen me shtiza ose kontraksionet të tjera të mpreta ku bëjnë demonstrime, por kjo është teknika e tasit të hekurt. Kështu që jo vetëm përplasja e tullave në shkopin tuaj është diçka që ata i rezistojnë, por ata mund të marrin shumë objekte të mpreta. Sa shumë i rranë ata për të pasur atë lëkurë? Shiko këtë praktikues më të ri që varet dhe vazhdimisht rrotullohet sikur nuk është një gjë e madhe. Atëherë shiko këtë video tjetër. Murgjit e tjerë u kërkojnë gjyqtarve të prekin shtizën për të siguruar që të gjithë ta kuptojnë se ajo është një armë mpret. Më lejoni t'ju them disa nga këto gjëra që kalojnë murgjit Shaolin dhe janë të ngjashme me torturat mesjetare. Por kjo është një nga shumë arsyet për të qëndruar me frikë kur një murg Shaolin është mes jush. Ata nuk janë natyrshëm binjerëzor ose të pamposhtur, ata punojnë shumë për të qenë të tillë. Shikoni këtë. Një praktikues po lufton në fuqinë e dy karibeve që shkojnë në drejtime të kundërta. Bani mend atë që thash për mesjetën. Tortura është e përafërt me atë që francezët i bën atë kohë Robert de Monts. Ai vdiq në një mënyrë të tmerrshme dhe brutale. Gjë e mirë që ky murg ishte në gjendje të rezistonte stërvitjes së tij, pastaj shikoni se si ky murg tjetër shtyn një furgon duke përdorur një shtizë të shtyrë në fyt. Shikoni se si i lëng me goditje në kokë sikur nuk kishte asgjë. Të zgjerosh vetë dijen, po aq sa un kam theksuar aftësitë fizike të murgjeve Shaolin nuk është gjithçka për ta. Jo vetëm që janë të patrëmbur, por edhe gjithashtu punojnë shumë për të zgjeruar ndërgjegjësimin e tyre. Dhe me këtë dua të them se nuk do të jeni në gjendje të drejtoni një sulm të fshehtë ndaj ndonjë prej këtyre djemve. Sipas burimeve, murgjit Shaolin përdorin aftësitë e tyre për të zgjeruar fushën e tyre të shikimit. Ju e dini se si bufat mund të kthejnë kokën 270 gradë, po ata nuk mund ta bëjnë këtë, por ata janë shumë afër. Ndarja fushës së murgut zgjerohet në 180 gradë, që është pothuajse njësoj si të kesh një palë sy shtesë për të monitoruar rrethinën tënde. Kjo praktikë bën të mundur që murgjit të shohin ngjyrat në mënyrë më të gjallë. Ajo që pam në Mulan nuk ishte vetëm egzagjerimi i filmave vizatimor. Praktikuesit e kung fus ngrenë gjëra të rënda në shpinë dhe vrapojnë sikur ata nuk mbajnë asgjë. Shikoni se sa e rënd është ai trunk. Shiko se si ky murg e mban sikur të jetë një kukull. Ata mund të vrapojnë nëpër një urë që fundoset shpejt pa pasur nevojë të notojnë asnjë moment. Në fund shikojmë se si turistët përpiqen ta ndezin një murg. Në kohën kur turistët i mbyllën syt, ai murg tashmë e kishte goditur me shkel në bark. Këta mjeshtra e bëjnë me këtë ritëm sepse duken të pamposhtur dhe kjo është edhe arsyeja pse ai zhanër filmi është gjithmonë i kërkuar.